Perandoria kriminale e Didit, gjyqi drejt fundit reperi refuzon të dëshmoj. Procesi gjyqësor ndaj reperit dhe producentit të njohur amerikan Sean Diddy Combs po i afrohet fundit. Prokuroria Federale në New York po mbyll fazën e paraqitjes së provave, ndërsa mbrojtja ka vendosur mos të rrasë asnjë dëshmitar dhe as Combs nuk do të dëshmojë në sallën e gjyqit. Pas më shumë se 6 javësh, seanca dhe 34 dëshmitarësh të tjerë nga prokuroria, juria pritet të dëgjojë argumentet përfundimtare të njëjta, ndërsa vendimi mund të jepet javën e ardhshme. Sean Combs përballet me akuza të rënda për konspiracion kriminal, shantazh dhe trafikim seksual. Sipas prokurorisë, ai dyshohet se ka përdorur perandorinë e tij muzikore si rrjet kriminal për të shfrytzuar seksualisht gratë në dekada. Avokatët e tij të udhëhequr nga Mark Agnifilo dhe Alexandra Shapiro paraqiten një mocion për pushim të çështjes, duke argumentuar se prokuroria nuk arriti të vërtetonte përfshirjen kriminale të Combs dhe se aktet e tij lidheshin me jetën personale dhe marrëdhëniet e tij intime, jo me aktivitete kriminale të organizuara. Ky është vendimi im zotëri, u përgjigj Combs, kur gjykatësi amerikan Arun Sabmarian u pyet nëse refuzimi për të dëshmuar ishte i ndërgjegjshëm. Ai shtoi, po shkoi shumë mirë, ju faleminderit për një punë shkëlqyer. Gjykatësi konfirmoi se juria nuk duhet të ndikohet nga mungesa e dëshmive nga ana e mbrojtjes, pasi bara e provës bie mbi prokurorin.